žúri, moja bori. Te barătam, ebrega tu la, sa comă nu te pan. Por so si lule mă e ti, moi și bori. Vale de dritici cum e ploda, bashkë me shokë në brej kemi dal, sa kemi mas ka dhe ti bal, o moje bukura bëri. Shikojmë nga lanë, mendojmë për ty, o moje bukur shqipëri. Faleminderit shumë. Përshëndetje të dashur zonja dhe zotëri, përshëndetje Joni. Përshëndetje. Si e Joni, sitcom, apo stcom? Sitcom, unë. Si e Joni, a e mirë? Shumë mirë, shumë mirë. Si po të shkon java? Ka njësëm me shumë pozitivitet, kështu që mjaft i lumtur jam. Ty si e, si po ndjesh? Për këngët vetëm the që do jesh pak më melankolik, po ngjyra e verdhë dhe xhelozisë shne. Si? Më falë, nuk e kuptoha. Ngjyra e verdhë, thashë xhelozisë. Ti shumë fort, jo toksik dukesh, çne? Nuk e mendova, nuk është para, është ngjyra e diellit, kështu që është gzim, ndoshta para, s'ka lidhje me xhelozin. Rrezaton ngrohtësi si dielli, ha? Okej, atëherë të dashur zonja dhe zotrin, të dashur shikues, ja ku po rikthehemi me episodin më 30 të emisionit Pastel, ku do të flasim për një rrugtim suksesi, por përpara sa ne shkojmë te një rrugtim tjetër suksesi që do të flasim këtu në studio, me një personazh që jo më larg se sa 10 ditë ishim në një lidhje direkte në Gjermani. Ne përpara sa të vazhdojmë bisedën në studio, un kam miq tan që i përmend gjithmonë. Ato janë Zegin dhe Jem Organics. Atëherë nga linja Jem Organics kemi tretmanet për lëkurë. Janë Nature Up që ka një scrub buro dhe një aqua, të cilët ndihmojnë scrub, siç e din gjithë, është për të pastruar lëkurën. Pastaj me pjesën tjetër, kremin, është kremi buro, i cili të ndihmon për të bërë një lëkurë të kesh më të mirë, ndihmon kundërshton irritimin e lëkurës, tharjen. Pra me pak fjalë ju lejon që të keni një lëkurë shumë herë më të shëndetshme dhe më të lezetshme, të këndshme, që hani si doni ju. Përveç asaj, keni dhe aqua, po e ngrej vetëm pak për regjin, me qenë se kishte humbur pak poshtë ajo aqua. Ja. Aqua water është spray cili përdoret për në fund fare. Vlen përmendet që ky lloj produkti është unisex, pra mund përdoret edhe për femra edhe për meshkuj, sepse e dim që në vendin ton, mentaliteti është i atill që vetëm femrat duhet kujdesen për lëkurën, kurse meshkujt jo. Por jo, kjo nuk është aspak e vërtetë dhe jo nuk është aspak korrekte, sepse të gjithë duhet përkujdesemi për lëkurën, qofshin ato femra apo meshkuj. Pra, përdorni Nature Up, të cilën e gjeni tek Jem Organics. Pra, e keni fare thjesht, hyni në Instagram jem.organics.mk dhe bëni porosin tuaj, jo vetëm për Nature Up, po edhe për shumë produkte tjera për cilat ju mund të keni nevojë. Atëherë miku tjetër është Pranaron. Pra kësaj radhe do të prezantojmë Pranaron, sprayin i cili ndihmon për çlirimin e fytit. Pra, ky lloj spray mund ta gjeni në gjitha barnatoret Zegin, kudo në Maqedoni. Giganti Zegin ndodhet në çdo qytet apo nëse jo qytet edhe në përrethina të Republikës së Maqedonisë Veriut. Për gjithë ju që keni probleme me skuqje të fytit, bllokim të fytit, të frymarrjes, mund të merrni artikullin shumë të suksesshëm Pranarom, i cili aplikohet fare thjesht, ja po e demonstroj vetëm pak. Është spray, opala. Okej, okay, ndodhin këto gjëra. E kemi sprayn, aplikohet fare thjesht, hapim tapën, vendoset në një mënyrë fare të thjesht, nuk e deri gjen nëse mund të më fokusoj në këto momente. E hap sprayn dhe aplikohet fare thjesht, pastaj në gojë se përsërim për da kjo. Okej. Okay. Pra, Pranarom për fytin, aplikohet fare thjesht dhe i këm blokimi nga fyti. Okej. Okay. Për të shëruar skuqjet, të gjithë ju që jeni në hall këtë periudhë, që është sa e ngrohtë aq edhe e ftohtë në të njëjtën kohë,
dhe ju shfaqen probleme të bllokimit të hundëve, të fytit, keni mikun ton pranë rom, të cilin e gjeni në të gjitha barnatorët Zegin. Atëherë të dashur shikues, ne po ndahemi nga këta miq duke folur për ta miq, sepse më detajisht mund t'i gjeni këto vetë nëpër pikat që ne ju treguam. Ne tani do të kemi një bisedë fare të këndshme me një mik tonin, i cili kësaj radhe aksidentalisht ndodhi që të vinte në Maqedoni komplet pa plan, dhe normalisht ne nuk mund ta lënim rastin të na ikte pa e shfrytzuar mikun ton, për të folur normalisht mbi sukseset e tija, edhe për të pasur një mundësi për t'ju dhënë një motivim të gjithë qytetarëve tanë të cilët ndoshta merren me të njëjtën fushë si ai, e ishte rasti tani sepse nuk e dim se kur do ta kemi atë mik përsëri në Maqedoni, sepse suksesi i tij është ndërkombëtar dhe në shumicën e kohës ai është jashtë vendit. Atëherë zonja dhe zotrin lejoni që ta ftojnë në studio Artan Kalisin, make-up artistin, i cili do të flasë sot për rrugtimin që e çoi Artan Kalisin drejt suksesit. Artan, mirë se vini në studio. Përshëndetje, mirë se erdhe. Mund të akomodohesh. Faleminderit. Atëherë mirë se erdhe Artan. Mirë se e gjetëm. Si e valon? Mirë, faleminderit. Ti si je? Mirë, faleminderit. Ore Artan, un kur u lidhëm live, thash dukesh fare më i vogël në mosh, po live ti po njëjtë, nuk ndroke fare jo. Ka ekrani. Po, çka të bëj? Ston shtëpis për të. Po kur që... si prezentohesh, gjithmonë të pëlqen të prezentohesh si më i vogël, më i ri ose po, më i madh? Po, jam edhe më i vogël në familje dhe ngel gjithmonë ashtu pak më i ri. Në mosh, nuk po, më i përkthelur ishte. Edhe në mosh edhe në pamje. Atër, për gjithë ata që nuk e njohin, sepse nuk besoj që ka njëri që nuk e njeh Artanin, është një ndër make-up artistët më suksesshëm shqiptar që i ka vendi jon dhe sa mirë që po e prezanton Maqedoninë e Veriut, shqiptarët e Maqedonisë së Veriut edhe në për skena ndërkombëtare. Faleminderit. Artan, ajo çfarë ne do të bisedojmë sot, meqense të kemi për herë të parë me prezencë fizike këtu në studio dhe kemi një minutazh shumë më gjatë se sa ai që patëm lidhje direkte nëpërmjet Skype-it, do duam që të flasim sot, të njohim më tepër Artanin, si u bë pjesë e salloneve të bukurisë, si hyri kësaj punës make-upit, parukierit, grimierit realisht, edhe si arriti deri në sukses, ishte fat ose pun? Po, unë përgjithsi kam qenë prej vogël interesuar, shembul, për flokë, grime, edhe për sende që duken bukur, edhe prej vogël si hobi e kam bë, dhe me thënë kam regulu flokë, grimin e shokëve, shoqeve, për evente ndryshme sende, për ndërkohë kam mësu shembull mjekësit përgjithshme, edhe pastaj kam studiu 3 semestra fizioterapi, edhe pastaj e pash se nuk isha për, të me thonë, se cili njeri e ka një drejtim edhe një talent që duhet ta bëj, edhe unë ende nuk e kisha gjetë vetën, edhe e pash atërë që, okej, kjo nuk është diçka që mund ta bëj tani jetës dhe t'jemi lumtur, të me thonë, nuk më knaqëte si punë, si profesion. Tani, përmende që ke qenë shkollë të mesme për mjekësi, edhe pastaj 3 semestra në universitet besoj, kanë qenë për fizioterapi. Orën mjekësi të çuan shpise, këto shpise. Po se zduan të bëjnë çdo djalë të tyre, çdo bitë të tyre mjeke, unë nuk e di. Po të çuan shpise ose? Po jo me... Kisha edhe vetë pak dëshirë, po edhe ato kishin shumë dëshirë. Si gjithë... Jo me dhunë, po... Ecë! Si gjithë shqiptarët, gjithë kanë dëshirë ta kenë familje një mjek, një motër medicinale ose diçka tjetër që ta kenë pak më lehtë nëse së murën ose diçka që ndihmoj sa më shpejt. Mësove t'ja për gjilpëra? Jep gjilpëra? Po. Ure, ti tani i ke në Gjermani, i duket familjes tënde a investimi quar dëm, që të shuan për mjek edhe së të kanë tani t'ja për gjilpëra si i ke jashtë. Jo, do me thëmë fillim, ju duesh dhe pak kohë dhe risa umësum, po pas ta ju umësum dikur që nuk më kanë më këtu, edhe tash do me thëmë... Gjetën mjek tjerë për gjilpëra, po? Po, tash kur vi, ju ua reguloj flokët, ven gjilpërave. Tani do të thonë nuk janë ato që të presin me dozat e gjilpërave, po vetëm kështu me flokët. Po, me gërshërët. Shikoj gërshërët. Ja gërshërët. Po. Okej. Okay. Artan, ne dimë që ky lloj profesioni në vendin ton, sidomos tek shqiptarët, në përgjithësi është i paragjikuar edhe sa të vështirë ke pasur ti që të ndash mendjen, ti fokusohesh këtij profesioni dhe
të merresh me këtë profesion haptas dhe normalisht arrish deri në sukses që je sot? Po, ka qenë pak e komplikuar, do më thonë kam pas dëshirë edhe më herët të filloj këtë profesion, kur kam qenë në shkollë të mesme, po kisha dyshime, atë nuk isha ende shumë i sigurt. Edhe thash, ok, po filloj më mirë në shkollë, studime, po dikur erdhë koha ku më nuk më intereson të se çka mendojnë njerëzit, çka thuan njerëzit, doja vetëm ta bëja punën që unë dëshiroj edhe që mu më bën të lumtur. Edhe ashtu fillova ta bëj. Mban mend kontaktin tënd të parë në një, ku di unë, në një grim ose në një rregullim flokësh? Kush ka qenë, le të themi, thojza pacientët e tu të parë? Po, ose viktimat e Artani që në periudhë kur s'ka ditë Artani, është mësuar dhe ata. Ka qenë mami, pastaj e shoqja më e ngushtë. Ato kanë qenë klientët e parë që une ende pa e mësuat profesion, kam bë prapë se prapë, kam gjiros flokë, ose kam regullu flokët, ose va kam bë grimin. E, pastaj, si ishte vazhdueshmëria jote? Sepse, ketë, nëse nuk gaboj, parafarsisht dikur edhe 6 vite që je në Gjermani, pa. Po përpara sa të shkosh në Gjermani, ti patë sukses edhe këtu. Si ishte vazhdueshmëria jote? Si funksionoje këtu në Maqedoni? Po, do më thonë, unë vinë nga Gostivari, edhe pra, Gostivari... Pra, për gjithë ata që nuk e dinë, se në tonin Artani, jo është i Shkupit, jo... Edhe unë, un, i dëgjoja njerëzit, unë i Gostivari, dhe thoja, por e ki qenë ka i Shkupit. Po, se shumica me ndonë edhe që vinë nga Kosova, po, vetëm mamin e kam nga Kosova, edhe prat mund të flasin në Kosovë, e kemi ende atë dialektin. Po, për hirtë vërtetës, ka lisi në Gostivari, vështirë se gjenë? Po, është shumë pak, do më thonë, jemi si familja e vetme. Edhe, do më thonë, fillova në Gostivar te Sreçko Gjorgjeski, është një parukier, njëri prej më të mirëve në Maqedoni. Edhe shkova tek ai dhe thash, ej, unë dua të mësoj këtë profesion, edhe du të më përgatisësh që kur të dalë në Gjermani ose dikun tjetër, të jemi përgatitur si parukier edhe të gjej direkt punë dhe të filloj të punoj. Edhe po, ati i pëlqej, më falë se ndërpreva, ati i pëlqej ajo mënyra se isha shumë direkt edhe isha shumë i vendosur që nuk do rikë këtu në Maqedoni, po do dalë jashtë. E do me thonë, mi ka mësu se ende të themi kështu pa hile, edhe më ka mësu gjithë qka. Do me thonë, nuk të shikon të si konkurenca? Jo, as pak. Edhe do me thonë, kur dola në Gjermani isha edhe më shumë se sa i përgatitur, më i përgatitur se sa duhet, edhe direkt gjeta pun, edhe i kisha gjitha sendet shumë atë kolajshme për sukseset tjera. Pra, shkuarja jote në Gjermani ka qenë planifikuar që në fillimet e tua të para si make-up artist? Po, do me thonë, ende pa shku... E mendoje Gjermani, fix si Gjermani, ose mendoje vetëm tjetë jashtë Maqedonisë? Vetëm tjetë jashtë. A nuk e ke pasur se që një jo, Gjermani? Jo, ama Maqedonisë e mbulle kam ditë që më shën shumë tre që nuk do jetoj tani jetës tu, gjithmonë kam dash dikun tjetër jashtë jetoj. E tani si u bë puna që të zgjidhet Gjermania, më thuaj? Njoftova një vajzë, edhe kishim lidhje, 2 vjetë, pastaj u shpëngula, do me thonë, në Gjermani, edhe tash është shoqja ime, edhe jemi të martuar 6 vite. Ajo vajzë është e Gostivarit? Po, është e Gostivarit. Po. Jeton jashtë ose jeton në Gostivar? Ajo ka lindë dhe është në Gjermani. A, po. E ke pasur fare të thjesht që të bësh letrat, si thonë, tek ne, po, se këshu, po, shumë kuptojnë, besoj shumë më kolaj gjithë. Po, për letra ke mundur dalësh. Po, ka qenë shumë e thjesht, me vizë familjare, do me thënë, edhe punë të gjej ka qenë shumë letë. Do me thënë, para se me u shpëngur në Gjermani, ne i kemi kontaktuar shumë parukjerë në përmjet rjetëve sociale, edhe i kemi dërgu disa foto, video prej punës time që kam bëktu në Maqedoni, edhe shumica bile 99% kanë thënë, po, është i mirë se ardhur, se na duhet punëtor. Do me thënë, kanë qenë mundësijat shumë të mdhaja. Unë vetëm është dashë të asgjedi të cili parukjerë. Tani, në qëfar vendi jeton në Gjermani? Ke 6 vite, se po? Po. 6 vite, në qëfar vendi jeton në Gjermani? Për momentin banoj në Braunschweig. Afër cili qytet është? Është afër Hanoverit, do me thënë Hanover, po. Mirë shumë. Sa të vështirë ke pasur atje që të deportosh, sepse dim që Artani ka sukses ndërkombëtar, dhe suksesi ndërkombëtar nuk është vetëm punosh në një parukjeri ndërkombëtare, po të merresh me artist ndërkombëtar, qofshin ato të muzikës klasike, qofshin ato të muzikës rap, hip-hop, R&B, ku ta di unë, ose artist fushave të ndryshme, nuk është të thënë gjithmonë të jenë këngëtar. Më thuaj, si arrit të deportosh në këtë pikë? Sepse, the që për parukjere ke pasur fare të thjesht, thjesht ke dërguar ato dhe gjithë kanë thënë është i mirë se ardhur, kemi nevojë për punëtor, po si u kape në këtë, le të themi, në këtë litarin ku çon rruga drejt famshmëve?
Po, nuk ka qenë edhe aq e kollajshme, do me thënë prapa vi unë kam punu të ankos dhe kam pas ndërdije, themi se du dikur të punoj me artistat ndryshëm, punoj në projekte ndryshme, ose videoklipe, ose photoshooting, edhe do me thënë, kam punu në prapa vi të ankos për atë, edhe ajo nuk ka ardhë me njëherë, po ka ardhë në pas disa viteve. Ka qenë tip ligje tërheqjes kjo, ha? Paka shumë. Paka shumë, po edhe fati, edhe ajo puna më prapa vit që kam bërë. Do me thënë, 2 vite kam punu tankos në parukeri, edhe kemi dhënë seminare me atë pronarin e salonit, 2 vite. Gati se cilin deal kemi argju ko për seminare, kemi udhëtu në për qytete ndryshme, edhe ju kemi mësu parukerve tjerë, si të ngjyrosin flokë, koloristikën edhe sende tjera. Edhe në pas asaj fillova paka shumë punoj me disa blogere të Gjermanisë, edhe në përmjet asaj pak edhe social media, dhe më thënë, unë kam bërë edhe këtu kur kam qenë Maqedoni, dhe më thënë Instagramin, kam postu punën time, foto, video, gjithçka, edhe atje, dhe më thënë, kur fillova të punoj me blogerat ndryshëm, a Instagrami unë gjallë, pak dhe më thënë, filluan njerëzit në Gjermani të më shohin, të më njohin, edhe të i përqej puna ime. Po, prap ishte vetëm me blogera ose vetëm me klienta në salon, por nuk ishte me artista, ajo që unë gjithmonë kam dashur. Artan, sa vite punove në Maqedoni gjithsej? Po, në Maqedoni kam punu prej në moshën 12-13 vjeçare, po si parukier prej moshën 20 vjeçare. Po flas, po flas parukier. Parukier kam punu këtu 2 vite. 2 vite, po. Tani 6 vite në Gjermani. Po. Tani e ke ndonjë moment tëndin kur ka qenë ai Chelsea suksesit, ajo që të hapi dyert ose rrugët? Po, do me thënë Chelsea suksesit për mu ka qenë Tajna, këngëtarja jonë shqiptare. Tajna? Po, se ajo do me thënë e kishte atër para 4 viteve, prapërsisht, atë këngën e parë, Kolumbiana, edhe mua më pëlqente shumë si këngë, edhe më pëlqente shumë si artiste. Pëlqente si këngë, ose të pëlqente si Tajna? Më pëlqente, do me thënë, komplet si njeri, edhe si këngë, edhe si artiste, edhe atër do me thënë, i shkruaj të direkt Tajnës, edhe pastaj kontaktova dhe me menaxherin e saj, thash, ej, nëse vjen Tajna në Gjermani, kisha pas dëshirë të bashkëpunoj, të i reguloj flokët. Edhe pata fatin, menaxherina njoftoi dhe kur erdi Tajna në Hanover, në një koncert atje, edhe bashkëpunuam, u njoftum, edhe në basë asaj kemi punu shumë shpesh me Tajnën. Edhe në basë ati bashkëpunimi, dhe më thonë, kanë ardhë edhe pyetje prej artistave tjerë Gjermanë, a mund të bashkëpunoj me to për photoshooting, për video, klipe të ndryshme. Edhe kështu filloi paka shumë ai biznesi i muzikës. Kush janë ndoshta artistët më eminent që tani kanë në përduar Artani, qoftë nga estrada shqiptare ose ajo gjermane? Po, për momentin, do më thonë, me artistët shqiptarë, kur janë në Gjermani, bashkëpunoj me Tajnën, Elvana Gjatën, Eraj Strefin, kurse me artistat gjerman bashkëpunoj me Leoni, Ilira, Juju, Shanli, e shumë tjerë. Me kënga të gjithë këto e kja të kimin më të fuqishme, se atë lidhin më të madhe me qoftë vetëm për të bashkëpunuar si artiste, po edhe shoqërore, miqësore. Po, Ilira, Tajna, Ajliva, do më thonë, Leoni, këto janë artistët që, do më thonë, nuk ndjem vetë si punë, po është thjesht jemi si shokë, si familje, edhe kur punoj me këto, më duket kurse jemi taku për të pi diçka, për të ngrënë diçka, edhe ndërko punojmë pak. Edhe për shkak se e du punën, e kam si hobi, nuk, ndo njerë edhe nuk ndjetë si punë. E shofë ma shumë se diçka për qef, se sa si punë. Sa, le të themi, ja din për nder Tajnës, atë që ta ka, hapur atë rrugën, ndoshta se ka ditur asa jo që do e hapi, asë ti nuk e ke pritur që nga Tajna ndoshta do të hapet rruga për të pasur bashkëpunim me artistë sukseshëm, po sa ja di për nder ose për faleminderim, atë që ajo u bosh kas, ti t'i esh sot kyqe. Po, e respektoj shumë, edhe si njeri, kam shumë respekt edhe, dhe me thoni, kam thënë, qka të kjetë nevojë, edhe ku të jetë, edhe të jetë në Amerikë, edhe i duhem si parukjerë, unë fluturoj, shkoj edhe regulloj, dhe me thonë, ose diçka të jetë, nëse ka nevojë, ku të jetë, unë mund t'i ndihmoj. Ja ke shprehur të? Po, po.
E dina, jo. Edhe ja kam thënë shpesher. Cilat janë projektet e fundit ose momentale që merret Artani, sepse e thamen edhe në lidhje direkte gjatë gjithë kohës se ke Artanin San Keln, San Düsseldorf, San Hamburg, Hanover, gjithandaj në për qytet München ishte herë fundit Mini, si thon shqip. Po. Për momentin jam duke punuar në një emision, quhet Deutschland sucht den Superstar. Do të thonë Gjermania e kërkon Superstar. Është ngjashme si këto emisionet The Voice of Albania ose X Factor ose diçka tjetër. Po, do të thonë kërkojnë një këngëtar. Po un jam aty për zhyri, është klientja ime Leoni, është zhyri në atë emision. Pra juria e këtij emisioni. Po, është klientja ime që bashkënoi që 2 vite me të. Edhe ja rregulloi grimin edhe flokët saj, edhe kemi xhirime, domethënë, secilën javë në për qytete ndryshme, ka 2-3 ditë ose tash jemi edhe javën e ardhshme në Shpanjë për xhirime, pastaj do jemi domethënë javët e ardhshme edhe në për qytete tjera. Spanja është destinacioni i radhës, a? Po. Cilin qytet? Mallorca. Në Mallorca. Po. Ore, është ngrohtë aty apo? Është ende ngrohtë. Një ndër festivalet e fundit ishte edhe Izi Shqip në në Keln, që se nuk gaboj, dhe ja në këtë moment e kemi foton e Rai Strefit, nëse nuk gaboj, po? Okej, okay, iko. Ke qen grimieri i festivalit ose grimieri disa nga artistëve që ishin aty? Jo, un kam qen vetëm grimieri i disa artistëve, domethënë Tajna si gjithmonë kur është në Gjermani e rregulloi zakonisht un. E kam rregullu Tajnën, edhe Rai Strefin kam pas rastin të rregulloj bashkë me kolegun tim Kacin, edhe do të them vetëm këto dy artiste, për shkak edhe prej kohës nuk kam mund të rregulloj edhe tjera, se një ditë para isha në këtë emision dhe duhet të udhtoj gjatë edhe të nesër më të mbri aty në Izi Shqip. Artan, me qenë se përmende Kacin, ne kemi shumë grimier të famshëm në, edhe në Maqedoni, edhe në Shqipëri, edhe në Kosovë. Si qëndroj raportet e tua me këta koleg? Po, të njëjtë fushë. Unë për vetë nuk kam me asnjë koleg problem, do të thonë me krejt i kam raportet shumë mirë, se asnjëherë nuk i shoh kolegët si konkurrencë ose diçka. Për mua kolegët, do të thonë, i respektoj se e bëjmë punën time, të njëjtën punë si kur unë, edhe e di se nuk është e rëndë të mbrin njëri aty ku është. Unë vetë se i respektoj dhe i suportoj edhe më shumë, po gjithashtu edhe ato më respektojnë edhe më suportojnë shumë. Edhe me Kacin kemi dhënë edhe seminare bashkë në për Zvicër, edhe kemi edhe plane tjera, t'japim seminare në për Gjermani, edhe në për shtete tjera. Do me thënë, super, me krejt kolegët i kam raportet shumë mirë. Me kej kemë të afërt raportin? Me Ajkunën. Po është njëna prej parukjereve më të sukseshme shqiptare në diasporë. Edhe me atë i kemi raportet shumë mirë, do me thënë, si familje. Okej, më thuaj, sa je urë lidhëse e artistëve të ri, të cilët janë shqiptarë, le themi më shumë, në diasporë, në Gjermani, ose artistë të ri që janë make-up artist, ose grimier, si thonë, parukier, më falë, edhe këta që janë këngëtar të rinjë për të bërë lidhje, për të ndihmuar që të ngritën më lartë në karierë. Po, unë për vete ju ndihmoj shumë, se edhe më kanë ndihmu, edhe e di si është kur dikush të ndihmon, edhe këngëtarve, edhe make-up artistëve që i njoh, ju ndihmoj shumë. Shembull, nëse kam një projekt, unë nuk mund të shkoj, atë ditë kam një projekt tjetër, i dërgoj kolegët e mi që i njoh në Gjermani, që edhe ato janë në fillim të karierës, edhe i kontaktoj me këngëtar tjerë ose i njoftoj, ose këngëtar nëse vinë janë të ri edhe disa edhe nuk kanë shumë buxhet normal për stylingun, se edhe në shtetet e jashtme është edhe shumë më e shtrenjtë, edhe ju suportoj, domethënë edhe nëse nuk është buxheti i madh, shkoj i rregulloj. Artan, përveç artistëve, personave me famë, me këtë tjetër punon Artani, çfarë tjetër bën? Unë punoj edhe dërgon në një nuse ose ku di un, çfarë lloj pjesë është? Gjithçka që ka lidhje me parukeri, do me thënë, unë punoj edhe në një lokal, është parukeri, shkoj 2 ditë ose 3 ditë njavët, ato oraret edhe ditët i caktoj vetë, ato ditë që kam të lirë, shkoj edhe në Instagram, e lajmëroj që atë ditë do jem në salon, që klientat e mi mund të bëjnë termine, edhe i bëjnë në salon, do me thënë, gjyrosje ose styling, që ka kanë dëshirë ato, edhe me nuse normal, kam nuse, do me thënë që
prej krejt qyteteve të Gjermanisë që më shkruajnë edhe bëjnë, më rezervojnë edhe shkoj rregulloj. Do të thonë edhe me nuse, edhe me klientat për ngjyrosje, punoj ende, po normal jo si përpara. Do të thonë para 6 viteve kam punuar vetëm atë punë, por tani punoj më pak, po ende ato klientat e mi që i kam që sa vite i rregulloj ende unë. E ke menduar një ditë që do jesh këtu ku je sot, kesh bërë emër, famë, intervista, emisione? E, të tregoj drejtën, kam pas gjithmonë dëshirë, e kam pas atë ndërdije, po nuk e kam ditur se mund të vijë kjo ditë. Por kam punu prapë se prapë, kam dhënë maksimumin edhe, dhe me thënë, dikur ajo... E shpërblyë është. Shpërblyë, po. Sa e krenar familje jote për ti, çfarë të thonë? Se të quam për mjek, si dole mjekje, si dole. Kam përshtypjen edhe mama ime tani që më shikon, e din që si jam për mjek, as nuk ju nisa asaj rrugë fare. Po ti i bërë disa apo mashtrove, pse i lënë në mes rrugës? Të tregoj drejtën, kur ndalova studimet atëherë, dhe me thonë, nuk ishin as pak të knaqër me atë realitet, po edhe kur fillova si parukjerë në fillim, vitin e parë nuk ishin të knaqër, po me kohë, me vite, tash do me thënë janë shumë krenarë me mu. Për cilën nga artiste, thot babi jotë ose djetë e shpjes halal, ja ke li ftyrën ose ku dihëm në i pjesë trupit kësajt? Po së di, ato... Se në gjia për vërtet nga ati lakë po jetë sa emra. Familjes ti mi pëlqenë gjitha, do me thënë, gjithmonë kur postojnë një klientë time ose një artiste, gjithmonë komentojnë wow, shumë bukur ose këtë atë. Do të thonë ju pëlqen gjithçka që bëj unë. Artan, cili është çelësi i suksesit për të qenë një i arrir në jetë në këtë fushë? Punë, durim ose çfarë bëri Artanin që të jetë kjo që është sot? Se kam përshtypjen edhe ti fillimet e tua, sërse të kanë thënë hajde hy Artan se ty po të presim. Është, do të thonë, njeri duhet gjithmonë të shikoj atë që donë të bëjë si profesion. Do më thonë, jo në një profesion që e donë dikush tjetër, atë që e donë vetë. Ta gjej vetën dhe ta bëjë profesionin që e donë. Pasi që ta gjejmë profesionin që e donë, thjesht ta japë maksimumin. Nëse jep maksimumin edhe mundohet, normal që vjen suksesi. Edhe unë nuk e kam pas kolaj shembull se të letë, se filloj tash pak si në kostivarë të flasë, nuk e kam pas të letë se fillimi ka qenë i rëndë, se duhet të filloj prej në zero, të mësoj një gju tre, shoqëni tre, rrethin tre, edhe me një shtetë komplet huj, edhe ka qenë shumë rënd viti parë, viti dytë. Po, pse e kam bërë atë punë që e kam bë me dëshirë edhe që e kam dashur si profesion, edhe ka arrit deri në sukses. Dhe më thënë i këshiloj gjithë kujtë që ta bëjt thjesht atë punë që e donë edhe ta japë maksimumin. Arta, me qenë se jemi në minutat e fundit, unë mund të ripat nga smuar pak. Në këta aspekt. Tani, the që e imbartuar, po? Po. Merresh me shumicën e femrave që shikojmë këto moment aty në ekran. Janë super yll, femrat cilat ua kanë gjelozi edhe femrat vetë, me shkujt në përgjësi të rbohen, shikojmë po. Komentet janë të pa numër ta. Sa e ka problem bashkëshortja jote që të lejtë i rehat, të shkosh, të grimosh një artiste, ose ku di unë, ndoshta mund të shkoj gjelozia, thot Artani është djali mirë, po e nga të mojnë, ose ku di unë? E shumë interesantë, se bashkëshortja ime nuk është as pak gjeloze, dhe më thënë, e ka besimin 100% e kun, gjithashtu edhe unë të ka jo, edhe është, dhe më thënë, suportuesja... Nuk është gjeloze në publik, apo edhe jashtë a publikus? Përgjithsi, nuk është as pak gjeloze, edhe është suportuesja ma e madhe ime, dhe me thënë, do njëherë edhe ajo tanë kohës kryon kontakte për mu, më njofton me artistët ndryshme, ose shkrum për mua me artistë ndryshme, më uthton andej këndej, ti bëj këto evente, ose ta bëj styling dikën, dhe me thënë, a më suporton ma te për sësa, unë vetë, në të njëherë edhe unë thëmë, okej, nuk mund të ambri këtë, se s'kemi kohë, se në një ditë ndështë kam dy projekte. A e thëtë, jarë, ta ndi bësh të dyja. Edhe, i pi makinës, edhe i krym të dyja. Tani, menagjon Instagrami, rritë sociali ose? Po, ajo ma menagjon në Instagramin, do me thënë e bëjmë të dy bashkë. Ku t'jetë gjeloze, vla, ti ka mbyllur të gjitha kanalet e komunikimit, ku t'jetë gjeloze? WhatsAppin e ndë jo. WhatsAppin jo akoma, ha? Jo, do me thënë më ndihmon shumë edhe Instagramin e mbajmë të dytë, se është një ndim se ndonjëherë nuk arrit t'ju përgjigjem gjithve me njëherë,
edhe kështu nëse të dy ti kemi ndër kontrol, mund t'ju përgjigjemi gjithë njerëzve në kohë të duhur. Po, shiqyr Zotit, nuk ekziston xhelozia mbes neve. Artan, më thuaj, e kam shumë të rëndësishme ta di. Sa herë mund të kesh qenë në situata jo të këndshme, ose më thuaj një situatë tënden të cilën ke qenë më së shumti siklet me një nga artistët ose personat që ka vënë siklet, s'mos jesh ndirë rehat. Po, do më thonë, kam pas edhe ashtu raste, po emnat nuk do t'i përmendi, po kam qenë do njëheri rezervuar për disa ditë ose për kampanja ndryshme të artistave në Gjermani, edhe ka ndodhë që nuk është përshtata jo energjia, edhe ditën e dytë kam thënë do iki se nuk mund më shumë të bashkëpunoj, se thjesht nuk jemi përshtatë si njerës, si energji, edhe kam baru bashkëpunimi. Artan, a e gjindur shpesher në për situata ku mund të të kenë nga cëmuar? Jo. Me qenë se shumicën e kohës merresh me gjinin femror, apo jo? Po. Ka momente kur e ke ngasmuar Artanin ose? Jo, do me thonë tu duke bë shaka, ndoshta po, ama jo në aspekte tjera. Po tani me shakani, me shakani, ndoshta duke bë shaka, se normal njoftojt njeri edhe bisedon të në kohës, edhe duke punu, folim, qeshim, po jo do me thonë ngacmime serioze. S'kanë qenë serioze ose ti si ke lënë që të bëjnë serioze? Jo, jo, s'kanë qenë serioze. Artan, unë doja shumë që të zhvillonim edhe një pjesë të lojrave, gjëra tjera, por me gjenë se sot agenda është shumë ngjeshur në emision. Kemi edhe një reportazh tjetër të cilin duhet ta prezentojmë për sot, është një promocion. Unë të falemendroj arzakonisht shumë që ishe pjesë e studios e emisionit Pastel dhe uroj që takohemi përsëri në për projekte tjera, pse jo edhe në Gjermani në për teren me artistë ndërkombëtar. Faleminderit shumë që unë e pata mundësin të jem këtu në emision. Faleminderit për mikpritjen, edhe kur të jesh në Gjermani, lirisht lajmërohu, edhe mund bëjmë edhe atje intervista ndryshme edhe bashkëpunime ndryshme, shpresoj që jemi sa më shpejt. Faleminderit shumë. Atëherë, të dashur shikues, kjo ishte intervista me Artan Kalisin, make-up artistin me sukses ndërkombëtar, i cili ka dalë po nga kjo vatër, nga ky vend këtu dhe ka hapëruar jashtë. Atëherë do shkojmë një hapësirë shkurtër publicitare dhe do të rikthehemi përsëri në pjesën e dytë për të vazhduar me materialin vazhdim. Vazhdoni, qëndroni me ne.